Ky është një emision që nuk mban erë. Sot nuk është të hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Dhe nuk mban erë asgjë në Shqipëri në fakt, megjithse do të mbajnë erë disa lajme që do të sillim nga shumë larg. Po, po. Le të shohim se çfarë mban erë nëpër botë. O mirë, ato shqetësojnë këto si Meri Manga të bardha se mua më ngelën duke më futur nëpër trup. Po. Edhe nuk e di ku ka qenë ideja gjeniale. Duro dhe sot se mbaroi. Po, si më mbaroi, po kemi ky Halloween i ka nisur që para dy javësh. Po, tani direkt mbas këtij vjen viti i ri. Ashtu ngjan. Domethënë, është një prelud. Është e vetmja festë që festohet 6 ditë, as domethënë ata që e kanë shpikur nuk e kanë festuar ka gjasa neve. Edi. Po ka haren e ti, kështu që e rëndësishme është njerëzit të gëzojnë, se për çfarë nuk ka rëndësi. Të jemi sinqert, unë njoh njerëz që janë martuar për Halloween. Edhe unë njoh dy. dy njoh dhe unë. Që kanë martuar njëri tjetrin. I uroj jetë të gjatë të lumtur. Të lumtur, puthje. Puthje dhe kafshime me dhëm falco. Po, pastaj do të jap edhe një menu se si të mbajnë gjallë marrëdhënien e tyre dhe raportin intim edhe pas të 50-tave. Është një menu që menuja është shumë e thjeshtë, më lejo ta filloj unë me menun. Menuja është pak a shumë vjen nga Korea e Veriut. Çdo vit në Korenë e Veriut ndodh një betejë e madhe për si ta them se s'ma nxogoja edhe pse është Halloween, për kakën. Domethënë sepse shteti i ka kërkuar shteti korean që është pak ne nuk e di a ke vërë kryeministin që del me fermerët. Nuk e di si e lidhe kakën me kryeministin. Lidhet sepse siç del ky me fermerët. Janë të tre me k. Lena mos më hutot. Se dua të flas për kryeministrin për korean. Për presidenta, nuk e di çfarë ai domethën. Kryeministri. Është ai Kim Kaya 4. Kim Kardashian. Kim Jong-un, i cili u ka vendosur një ligj i cili kërkon korano veri orve që vjen të rregullt për vit të prodhojnë. Po, jo vetëm të rregullt, po edhe prodhimtar do thosha unë. Ja ta them, në për vitin 2022 ata lexoj këtu, duhet të kenë 300 kg kak secili. Po ti i ushen këta? Po, dhe këta duhet ta mbledhin, më thon në pra gjithë kakën e 2022-shit, këta duhet ta mbledhin deri në mars të 2023-shit. Si buxheti i Shqipërisë pak a shumë? Nuk mund. Po që buxheti ka një tjetër lloj kake ky joni, ata kanë për vërtetin. Nuk e di. Me që jemi në temë. Oh, dhe të të them që këta po i vjedhin tash nga që janë keq me prodhimtarisë, ata nuk kanë të shkretën me çka kanë dëgjuar dhe kanë filluar vjedhin, do vjedhjet më të mëdha në Korenë e Veriut bën. Po. Nga lopët, nga bagtia, nga gjendet. A njëri tjetrit ja vjedhin? Po pra, se cili prodhon të veten, se lop, kush të vetë mash lop atje? Në më dhe nuk është tu si që vje lopa, që vjen kuajt në mes të krye ministris dhe hanë bar atje. Nuk e ti. Kështu ka që deshta të them, që është pra 300 kile pas kanë quar për 2022-shin ta. Kak për se cilin. Do tjetë kak njërzore. Ka disa kritere, nuk është mund të ashtu. E pa përzirë me dhera, ka kritere, e pa përzirë me dhera. Pra njerëzit duhet të shkojnë dhe mbajnë rezervat shkretët, po ja vjen ti vjedh rezervat e mia, nuk dish të them, një të merr. Kështu që këtë janë marrë kot, domethën. Këtë desha të uroj, domethën dashuria vërtet kjo është, që t'japësh edhe kakën për tjetrin. Tani meqense jemi në këtë argument, këtu do të shkonte shumë edhe ky lajmi që do toja unë, që po mendojnë ata që shtrydhin trurin për ditë se si ta bëjmë ambientin gjithmonë më të pastër edhe më të qëndrueshëm zhvillimin, kanë menduar të prodhojnë letrën higjienike eko që mund të lahet. Si të lahet, do më dhe përdor dhe e lanë pas taj. Po. Në falë, po si kur të përsh vetëm larjen pa letrë higjienike fare, që mendim ke? Pra është një letrë që përdor, pra nuk është shtesh që përdor pash dhe mbrapsh. Ajo do jetë ardhmja. Ua, pra ti mund ta lash dhe mund ta shesësh në treg? Ti e lan, po, në një vask të posaçme, jo te lavomani për shemb. Shiko. Jo aty ku lan dhëmbët. Shiko, ky inovacion godet sidomos njerëzit si puna ime që janë që flitë më të second handit. Aha. Pra që shkojnë që kanë dëshirë të bëjnë rroba second hand dhe me këtë po na godasin shumë rënd. Ja këtë kisha. Pastaj, po. Po, me radhë kemi me të merret e kemi me radhë. Të të jap një informacion që është shumë i rëndësishëm, vaksë është edhe studim shkencë. Si mos qesh pa ma thënë. Po se kam në mëndje. Pickimi, si që quajmë ata që fusin gishtat në hunde? Kruarje hunde. Ata që kruajnë hunden. Po, me gisht. Edhe me qesh makine, sepse njof njerës që e bëndë me qesh makine. Nuk e di që parë shikojnë, do shta... Shiko,
të dalim nga tema dhe të flasim për këta që fusin çelësin e makinës në vesh apo në gir, në Honda apo ku diun. Dhe rrotullojnë. Un kam njohur disa të tillë. Mendon që është si biçim droge, çfarë mendon ti se i stimulon? Freudi do kishte pasur shumë për të thënë në këtë temë, sepse çdo objekt në formë penisi që futet në prima të ndryshme shpjegon një dëshirë latent. Ore, e kuptoj këta që fusin çelësin e Range-it. Pa. Po tash i fusësh edhe Renault Twingo, çesë Renault Twingos në vesh. Nëse të kthejmë, po, të kthejmë tek ata që gishtin aty. Ata që fusin gjëra në hund, pra kruajtësit e hundës, po themi. Kruajtësi serial të hundës. Kruajtja e hundës mund të rris rrezikun për Alzheimer dhe për demencë. Dhe ky është një studim i Griffith University. Pra, që në çfarë moshe mund të shfaqet ky alarm? Apo që të vegjël ti praktikisht e di 70 vjet përpara që fëmia yt do të vuajë nga Alzheimeri? Apo në një moshë madhore? Nuk e dim. Unë mendoj që këta çfarë gjë që bëjnë këta është që i fusin vetes disa lloj bakteresh, pra don arrin të shtyjnë disa lloj bakteresh, të cilat pastaj penetrojnë deri në trurin tuaj. Është qartë. Por mirë, kujt i bëhet vonë këtu, domethënë në momentin që ke Alzheimerin? Mund ta kurosh, Kolo. Ndoshta mund ta kurosh me pak pomadë, kanabis ose diçka të ngjashme, meqense është një iniciativë që disa murgesha gazmore në Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë ndërmarrë së fundmi. Në Florida, në disa qytete të shtetit Floridas lejohet, është e ligjshme mbjellja e marijuanës, megjithatë këto zonja në vendin ku ndodhen dhe ku nuk lejohet i kanë shkuar kundër autoriteteve dhe janë duke mbjell dhe duke rritur rreth 60 bim kanabis. Kundër Alzheimerit. Për benefite të ndryshme shëndetësore që nga kremrat kozmetike deri tek pomatat për dhembje. I ruajt Zoti më. Un gjithmonë kam menduar që nëse, si më thon, nuk fshihesh me përshirë, po fshihesh me gjethe kanabisi, un mendoj që është mirë për gjumin, para se të flesh. Zoti i di këto, këto janë punët e Zotit, e ke dëgjuar? Blerina. Më thuaj. Se Kloe na e preu riskun, domethënë, kaq që kishim riskun e lajmeve nga bota. An Kloe. An Kloe po, DJ An Kloe, meqense patë mankesa nga fansat që të shumë melankolike ishte, me këngë melankolike, do të lëshojmë një këngë, kështu që është siç e kanë mas qafe. Ky është një emision që nuk mban erë. Sot nuk është hënë. Çdo të hënë ora 18 në Top Albania Radio.